Pasha besën, me thonë drejtën, i ki bën më të madhe që jam hi fillutave për shokë që shtë. Që ai gabimi më i madh jo konë, se ka vlet me i për gjithë konë. Martohen sot, mas një vjetë dhe ndohen, lojnë thmi, apo kupton? Unë ka tregova jam se 12 vite martesë kam. Edhe jam shumë i lumtur, elhamdulillah pi Zotit që kam këtë. Se burri, gruan e bën zoje dhe bën dojë. Varet qysh jep karakterin, qysh jep sjelljen. Apo kupton? Gjakovës. Nga Gjakova, jetoni në Gjakovë këtu apo? Po. A punoni me çka merrni? Punoj qështu fasader. Fasader. I martum? I Po, kajum? po. Sa vite? Që 12 vite. E po, prind? Po, i babi i pesë fëmijëve. Pesë fëmijëve, mashallah. Vajza djem? Kam katër vajza i djalë. Inshallah, me gjatë. Me gjithë kush i ka Zot. Alon, sa të ka ndryshu martesën jeta? Shumë. Sa të kanë bo ma ndryshe, domethënë, Shumë. me ndryshu si person. Shumë. Çka të ka bo mu largu në martesë? Gjithçka, më kanë pli rrugë, sanët shokëve të qish, se ka vlet me najtë. Jam në rregull tash, kom fëmijët e mi, kom shoqen teme. A dhe vatë cili është gabimi ma të madh që e ki bo para se u martu, që sot i kira pishman? Pasha besën, me thonë drejtën, i ki bën më të madhe që jam hi fillutave për shokë që shtë. Që ai gabimi më i madh jo konë, se ka vlet me i për gjithë konën, që jo gabimi më i madh i tonë. Sot, sa i pishman për këtë gabim që e ki bo? Shumë, shumë, shumë. A të kanë përgjithësi? Por no. Si sheh sot martesat? Në varet, në varet tash, në varet se tash kanë ndryshu njerëz. Në varet. Martohen sot, mas një vjetë dhe ndohen, lojnë thmi. Apo kupton? Unë ka tregova jam se 12 vite martesë kam. Edhe jam shumë i lumtur, elhamdulillah pi Zotit që kam këtë shoqa, vle. Edhe jam krenor shumë. Kush ka faj sot që ndohen që kaq shpejt? Femrat apo meshkujt? Kaq shumë. Në varet se burri, gruan e bën zoje dhe bën dojë. Varet qysh jep karakterin, qysh jep sjelljen. Apo kupton? Varet pi burrit krejt. E këto tradhtit që ishe burra të martuar me vajza të reja. Ti që të thomë, vëlla. S'po di çka me thonë, vëlla. A që është nuk është i kënaqur me gruan vet apo pse? Mos më kuni kënaq s'martuaj, apo kupton? Çfarë mendimi ke që e ka një dashnore të dytë ato për shembull, si S'kam mendim tash, s'di. A është gjë që Nuk ja vlen vesh njerëz të dinë apet punë të veta. Po nuk ja vlen. Se e ki në shtëpi. Marrë me thonë për ju çfarë është shako edhe ajo tjetra ko. Njëjta punë është, apo kupton? Po pse? Dashurës sa i ndihmon? Shumë. Çka i ndihmon? shumë? Gjithçka. Gjithçka shokë. Gjithçka sa u foti jetë e saj. Apo kupton? Kam fat shtëpisë për shembull çka i ndihmon? Por na? Ka punë të shtëpisë, çka i Çka të ka nevojë? Çka të ka, çka të ka nevojë? Kuzhinë? Çka të ka nevojë? Krejt më çka ka të nevojë? Çka të ka nevojë do? A prishet një burrë një nëse një burrë i ndihmon gruas? Jo, nuk prishet për një jo. Ajo është nuk di që më ta shpjegoj, nuk është ajo bërni që paktën boma qëto ose çoj i por druan e i san, nuk është ajo që e hup bërnin dhe, sa ato fat tjetër se ki, apo kupton? Ku si ndihmon asaj, ku i kimi një? Apo kupton? A mendon që ka hala burra që sot gratë i konsiderojnë si rob, si i konsiderojnë si rob, si shërbëtore. S'ma s'pe di valloj. Ka të liçfuar vesh unë tregohem i lumtur edhe jam i kënaqur në dejtë e Zotit. Sa e di vlerën bashkëshortes? Shumë. Shumë, normal se ma din edhe ajo mu vlerën edhe unë asaj ja di vlerën. Çka kishte thënë gjithë çifteve një mesazh. Ato unë gjithëve mi rujt sa i kanë, mi ja bojt respektin, me bojt karakterin, apo kupton? Sa sa kun aty me ta bo mos ja bo as asaj, apo dhe mos po nis dush mu nis pi vete dhe therë me fol në gjete, apo dhe. Çështu shok jam, mi rujt Zoti Përshëndes të Zoti. Faleminderit. A, për